Zonja, të ajeri fillim është falim dirit që pranua të keni intervjis me ne. Falim dirit po ashtu për ftesën që t'jem pjesë e intervjistës tuaj. Ju si krye negociatore e dialogut Kosovë-Serbi, që ka mund të thoni si për jetë kjo proces? Dialogu teknik ndërshtetëror midis Republikës Kosovës dhe të Serbisë, i ndërmjetësuar nga bashkimi evropian dhe me një mbështetje të shteteve të bashkuara të Amerikës, për këto tre raunde të bisedimeve, mendoj se ka shkuar mirë, ka pasur angazhime nga dyja palet për të gjetur zgjidhje praktike për çështjet që janë shtruar. Deri më tash, unë mendoj se më shumë për afrime ka pasur në çështjet e energjisë, pastaj deri diku të telekomunikacionit, të lëvizjes së lirë, ndërsa jemi larg në çështjet e katastrave, në çështjet e njohjes së vulave të doganave të Kosovës, si dhe një proces po zhvillohet për çështjet e regjistrave civil, por ende është në proces e sipër. Çka do të ndihmojnë këto bisedime në Kosovën, nëse po atë në çfarë afshë ose në çfarë aspekte? Dialogu teknik është konceptuar që të adresoj problemet praktike që janë krijuar në periudhën e luftës dhe të pas luftës, dhe veç mas ndërlidhen me ndërhyrjet ilegale të Serbisë në Kosovë, me krijimin e strukturave paralele dhe me pengimin e pra në format të ndryshme të funksionimit pra të qeverisjes në Kosovë dhe të komunikimit me gjithë qytetarët e Kosovës. Prandaj ne mendojmë se ky dialog mund të kontribuojë në përmirësimin e jetës së qytetarëve. Por ju si shef e këtij delegacionit të Kosovës, çka mund të thoni sot ose gjatë këtij dialogu? Zakonisht bisedimet apo dialogu teknik është një proces për cilin në planin kohor është vështirë të flitet. Por ne kemi insistuar si delegacioni i Republikës Kosovës pranë Bashkimit Evropian dhe unë ja kam bërë të qartë edhe vetë Zotit Kuper që është dërmjet zyrtar i këti procesi që është mirë të ketë një afatizim kohor në mënyrë që edhe ma shumë të rrisë angazhimin e palve për të dalë me rezultate konkrete. Sa mendoni se do të jetë kjo zgjatje? Unë mendoj se është vështirë t'ju them datën, edhe këtu po e marr parasysh përvojën time nga bisedimet e mëhershme, kam marr pjesë në Rambuje, para Rambujes, gjithmonë ka qenë vështirë të flitet me datën. Është vërtet që jeni duke zhvilluar bisedime me Serbinë që nga këdimi pa pasur një strategji të qartë rreth kësaj çështje? Qeveria e Republikës Kosovës, jo vetëm në këtë angazhim, por gjitha angazhimet i merr seriozisht edhe me përgjithësi shtetëformuese. Në dialogun teknik kemi hyrë me një platformë të qartë pra të qeverisë Kosovës, platformë kjo e cila i bën të qarta vijat e kuqe për çka nuk do të flasim, dhe këto vijat kuqe lidhen me parimet e panegocjueshme të cilat i kemi definuar në platformën tonë për dialogun teknik dhe që kanë të bëjnë me respektimin e plot të kushtetutës Republikës Kosovës dhe respektimin e plot të rezolutës e kuvendit Kosovës në mbështetje të dialogut. Me fjalë tjera, vijat të kuqe janë pavarësia e Kosovës, sovraniteti i Kosovës, integriteti teritorial i Kosovës, si dhe rregullimi i brendshëm i Kosovës. Zonja Dajli, kur planifikoni ta vizitoni Serbinë? Unë natyrisht se një ditë do ta vizitoj Serbinë, dhe ajo është kur Serbia do ta njehë pavarësinë e Kosovës. Si e vlerëson vizitën e paralajmëruar Borkës Stefanovićit? Unë kam thënë se Zoti Stefanović në kohën kur e shprehi dëshirën e tij për ta vizituar Kosovën në kuadër të bisedimeve në Bruksel, i kam sugjeruar që ndoshta është mirë të arrijet ndonjë marrëveshje konkrete në mënyrë që edhe vizita të ketë një domethënie më të madhe. Kjo që ai mendoj se kërkon të vije në këtë kohë, meqenëse unë nuk kam njoftime zyrtare, a do të vije apo jo,
Këtë është përcaktimi ti, por si pas mendimit tim, kontribut për dialogun, teknik do të ishte sikur të arrije ndonim marveshje dhe më pas të ndodhte një vizitet. Me cilin përfaqësues serb do të takoheni në takimin ardhshëm? Me homologën e juaj apo me drejtorin politik? Zakonisht bisedimet janë të formatizuara, pra bisedojnë përfaqësuesi i Kosovës, përfaqësuesi i Serbisë dhe ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian, nga zoti Kuper. Përfaqësuesi i Serbisë në dialogun teknik është zoti Stefanović. Përfaqësuese e Kosovës jam unë. Pra, ky është formati. Ambasadorët e ndryshëm kanë vlerësuar se ky dialog nuk do të vlerësoj për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. A ndonjë edhe ju këtë mendim? Unë mendoj të kundërtën dhe kur e them të kundërtën nisem nga rezoluta e Asamblesë Përgjithshme e OKB-s e shtatorit 2010, e cila rezolut spari një opinion e gjykatës ndërkombëtare për drejtësi se pavarësia e Kosovës është legjitime dhe kjo rezolut fton Kosovën dhe Serbin për një dialog teknik dhe mes tjera shtot se dialogu i shërben për mirësimit jetës qytetarve, bashkëpunimit rajonal dhe afrimit të dyja palve, pra Kosovës dhe Serbisë drejt BE-s. Duke marë parasysh që dialogu ka originën të kjo rezolut, atër besimi jonë dhe pritshmëria jonë që ne do të afrohemi më shumë me BE-n, rrjedh pikrisht nga ky dokument zyrtar i OKB-s, por të cilën e ka pranuar edhe BE-ja. Dhe roli i BE-s si ndërmjetësuese buron nga kjo rezolut. Tempuja me të cilën po zhvillohen bisedimet, a diskutohet ajo nga rivaliteti me Tadićit dhe Nikolićit? Dhe a mendoni se ka ndikim në dialogun Kosovë-Serbi? Këto janë më shumë çështje të brendshme të Serbisë, por edhe në Serbi është parë që opozita është kritikuese nga ndaj dialogut, pra ndaj vendimit të udhëqes së Serbisë për të marrë pjesë në dialog. Çështjet e mbrëmshme të tyre unë nuk jam e prirur të komentoj fort. Më shumë angazhohem për forcimin e shtetit të Kosovës. Kjo është objektivi im edhe kur e kam pranuar detyrën e udhëqes së dialogut, e kam pranuar me një besim se nga ky dialog teknik Kosova do të del më e fuqizuar si shtet, do të ketë më shumë njohje, sepse bashkia ndërkombëtare do të jetë në gjendje të shohë se qeveria e Republikës Kosovës i merë përgjegjësisë ndërkombëtare seriosisht dhe ushtron sovranitetin në politikën e jashtme me seriozitetin më të madh dhe vazhdimisht do të jemi ata që sfidave ndërkombëtare, por edhe sfidave vendore do të qasemi me zotësi qeveritare. Dhe në të kjo pytje, në këtë rast cilin do të kishit në bështetër, një Nikolićin apo Borisin? Sikur që ju thash, nuk ndërhy në punë të mërëndshme të shteteve tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit.